Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Tri gjëra të bëjnë ti harrosh fatkeqësitë. Kalimi i netëve. Gruaja e bukur dhe e urt. Bisedat me shokët e mirë. Tri gjëra nuk kanë zgjidhje. Varfëria e përzier me dembelizëm. Armiqësia e shoqëruar me smir dhe sëmundja e përzier me pleqëri. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.